në periudhën që ka bërë Vaki kjo lloj gjëje, ka qenë pikërisht faktori i ujit, i cili e ka agravuar situatën, e ka përshpejtuar, siç ka ndodhur edhe në zonat e tjera. Po jo, si ka ndodhur edhe në vende të tjera, vetëm këtu në Shqipëri. Jo, mund të thosh Taulandi që kjo ka qenë që shumë vite përpara, gjithmonë një çështje e banorëve që ka rrëshqitje. Edhe ajo që është kriminale në raport me publikun, por kur ka, unë kam mësuar nga eksperjenca që kur ka zhurma të mëdha të kësaj natyre, duhet presësh të bjeri fryrja e madhe e një plage për të adresuar pastaj shkaqet, se ndryshe nuk të dëgjon njeri, është që një plag e kësaj natyre, ku mjafton të vish ta shofësh, dhe kupton me njëherë se ku je, dhe shef me njëherë që këtu s'ka dorë njeriu që ta ketë shkaktuar nga paaftësia apo nga të tjera arsye,